Kjo është tunë që në ditën e 5, ku qyteti i Firit ndodhet në pushtetin e shtëllungave të tymit toksik. Si që duket edhe nga pamja, qyteti jug perëndimor është boshatisur pasi qytetarët të frikësuar, ose janë larguar, ose qëndrojnë të mbyllur në shtëpi. Tymi po shpërndahet kryesisht në një zonë të banuar të lagjes sheqi madh. Parashikohet që deri në mbrëmje mund të shuhen këto vatra tymi të cilat kanë krijuar probleme me ndotjen e ambientit në shkallë të gjerë. Ndonë se flakët të shuhen dy ditë më parë, mbetjet e djegura vijojnë të çlirojnë tym, i cili përhapet nga era. Aktualisht mjetet e rënda ekskavatore dhe kamion të tonazheve të rënda po punojnë që vatrat e zjarrit të fikura tashmë të mos çlirojnë më tym. Syri televizioni ka ngritur me 10 herë shqetësimin e ndotjes së fushës së mbetjeve urbane, si në dimër dhe ashtu në verë. Por duke si deri më tani askush nuk ka marrë asnjë mas. Policia nuk ka shoqëruar asnjë person të dyshuar që mund të ketë lidhje me zjarrvonjen në fushën e mbetjeve në Mbrostar, por bëhet me dije se grupi hetimor ka monitoruar gjithë situatën e këtyre 5 ditëve dhe po vijon intensivisht punën për gjetjen e shkakut të zjarrit që po pushton rrugët e qytetit të Fierit.